Mirë mëgjes, jemi për së bashku për të ndarë informacionet e këti mëngjesi, fillimisht filim në përmjet titujve në faqit e para të gazetave të përdiqme që mbrin në studion tonë gjdo mëngjes dhe më pasë në përmjet telefonit tonë të përbashkët me zërin e qytetarve kemi mundësin të sildim këtu pjesë të rëndësishme nga realitetet tona. Gazeta Panorama sild tituj të mandatit gjashkës, e gjukatës, zaqaj, e pa i me gjinushme, po vijet në diskutim kushtetusja. Holta Zaca i shprehu dhe për mos zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese për mandatin e deputetes Gjaçka. Është vënë në pikpyetje nga qeveria dhe kuvendi. Është e paimagjinueshme. Operacion ndërkombëtar. Në Struktura strukture posaçme antikorrupsion bllokon 200 llogari bankare, 67 arrestime, skema e trafikantëve, antidroga. Prokuroria e posaçme sekuestruan pasuri me vlerë 5 milion euro. Rama të ikë, që farëndodhi dje e brenda dhe jash kuvendit, protestës o opozitës i bashkohet edhe deputeti Gazven Bardhi. Deputetët përplasën me gardën në 15 minuta seans. Berisha paralemeron protestën e radhës, më njëzet shkurt e gjithë Shqipria në Tiran. Intervista për zërin e Amerikës, qeveri mafjose, Alizoti, Ahmetaj akuzoi Ramën për kërcënimin e jetës punë pas moshës së pensionit, masë e përfitimit dhe kushtet, shtesat. Një opinion nga Gens Polon ban titullin Inteligencë Artificiale e Kryeministrit. Në të shkrim, ndër të tjera, thuhet. Inteligencë Artificiale mund tjetë një mjetë për të ndimuar, por nuk duhet të ketë kur fjallën e fundit. Këto e në fjallët e thëna një një deputetë gjermanë, Volken, më tej në shkrimin e tij Gens Pollë shkrua ndërsa zoti Volken autori këtyr radhve i ka marrë seriozisht deklaratat e kryeministit Rama aty nuk i ka shkuar mendja se synimi ishte thjesht sensacioni mediatik i radhës duke se Volken dhe të tjerë përfshihen tek burrat e fshatit që nuk shfaqen si më të mendshur se shejtan budallaj që het gur në lum deri këtu gjithçka në rregull sikur të mos ishte kleçka me prokurimin publik shkruan Gens Polo në faqet e gazetës Panorama. Nga Edison Nypi bëtojt shkrimi Kolonjari. Rëndësi ka që Kolonjari është njeri dhe shqiptari jash zakonshëm. është kryelart, të të i sigurët, nuk shë as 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 djathës, po vetëm drejt dhe kryesoria në duar nuk mand tas me fasule, as filxan kafeje, as god bire, por libra, nuk umbura, rëfeva të sa të vërtete që të mos imbuloj pluri aresës dhe do të tjerë të marin shemën nga kolonjari atë dhetari paepur, deliranti këndshëm, idealisti pa shërushëm, shkuan Edison Jupi në pakjet e gazetës Panorama. Nga që pa e gjokutej, në të shkrimi një film surreal që të nëzitë të meditosh për jetën reale, i dhe të bështrimim dhe vë filmin Poor Things. Nga doktor Albert Gjoka, romani, fenomeni blushi dhe komploti letrar ndaj biopolitikës një dosje që jelë titrit nga studimet në Boston të ferri. Të ferri komunist, së mundja e rëndë e persekotimit që në burg nga ish ministrit Akilet Tasi. Qelo Bora, fotot i shduka nga frika e burgut, janë titrit në faqen e partë të gazetës Panorama. Gazeta Fjala, rrithemelimi në protest, edhe bardhi në ndritare në e berishës, Grupi themelimit brenda Partisë Demokratike mbajti dje protest para parlamentit dhe post banesës së saliberishës, duke shënuar edhe një pikë këthese, pasi për herë të parë, gazmen Bardhi dhe grupimi ti ju bashkuan lobit berisha. Protesta komtare u lejmërua që do të mbajnë më njëzët shkurt, që është edhe prova e forcës së numrave. Reforma zgjëndore, kriikë, të adresohet keq përdorimi burimeve shtetërore në zgjedhje. Organizata e monitorimit të zgjedhjeve në vend, Krik Albania, në një raport të fundit konstaton se në Komisionin e reformës zgjedhore është lënë jashtë planit diskutimi amendimeve ligjore për parandalimin e shpërdorimi të burimeve shtetërore. Gjithashtu kjo organizat thekson se nuk po merren në shqyrtim rekomandimet e organizmave ndërkomtare dhe vendase të dalë nga raportet e zgjedeve të viti 2021 dhe 2023. Basha me agendë riorganizimi, demokratët nuk u bëm pjesë e përqarjes. Një komend titullohet Media Gjermane, apo përre të Serbia një mundësi për të pushtuar veriju në Kosovës. Njohja reciproke, pensionet e emigrantëve, kërë diplomati Hasani, vizit në Italik. Në bërësitë gazetës fjallë, sot është suplementi histori. Nga Leonard Vejzi bëtë të e shkrimi kuaj të luftës, tragedite, betejave të ashpra, si vdikën 8 milion kuaj në luftën e madhe. Natë e 4 shkurtit 1924, një natë masakra është për Tiranën, është një material përgatitur nga Sakip Cami në faqet e gazetës Fjala. Gazeta Telegraf, nëse doni të futeni në Europë, largoni hajdutët dhe trafikantët. Kriji ka shprehur publikisht një sër qëndrimesh ndaj kuvendit për mos funksionimin normal dhe demokratik të parlamentit dhe veçanërisht të komisionit të posaçëm për reformën zgjedhore. Problemi janë tre vendimet e gjykatës kushtetuese për votën e emigrantëve, mbyllja pas një argumentim serioz e disa çështjeve nga ana e komisionit qendror të zgjedhjeve dhe ngritja e një administrate zgjedhore të pavarur në përputhje me marveshjen politike të 5 qërëshori 2020. Ja, raporti i plot. Situata në sistemi nërsimor është me rëndë se në politikë. Fletë profesor doktor Lush Susaj, ja se si mund të shpëtojnë shkolla dhe universitetet nga nepotizmi, autokracia dhe rektorët 8 vjeqarë që janë katapultuar pasi kanë qenë më parë dekantë. Problemet e shtetit janë problemet e qytetarve, dhe ata duhet të reagojë në mënyrë demokratike dhe të kërkojë zgjidhje në kontratës e qeverisjes, sa erë që qeverisja bët amorale, arrogante, përqarse, mashtruse dhe grabitqare. Ka Engjel Musaj, drejtori Gazetës Telegraf, bëtoj shkrimi Do në mungosh Lili Tsingu, Shqiponja e Valës Kombëtare. Ka Kjerim Vrioni, kur pikturon Skënder Kamberi, 85 vjetori i Lindjes. Olta Banpeng Hilton Zaçaj, të vesh në pikpyetjen zbatimin e vendimit të gjykatës kushtetuese është e paimagjinueshme në një shtet ligjor. Kryeministri Rama, linja nanojore kabllore e Shqipërisë me Egjiptin, inovacion dhe shemb i rritjes së besimit të sipërmarrjeve. Profesor Vladimir Peza, shkëlimi dhe rënja i industrisë minerare. Bumi i vërtet i viteve 1960-1990 dhe faktorët e degradimit të pasurive sot. Politik dhe aktualitet nuk ka paqe mes mazhorancës dhe opozitës, ku vendin bazansën e radhës të kaosit, ku parlamenti u rrethua nga policia dhe garda, të kësa qytetarët protestuan me orët të tëra për idealet e tyre. Kim me meti, Shqiprit tona i ka mbuluar harami i hajdutris. Sociale, jasa do të rritën pensionet gjatë 2024-ës, kriteret për vitet e punës, për logaritja e shtesës dhe reziku për ulljen e pagesave mujore. Zbardhen procedurët e reja për emërimin e drejtorve në shkolla. Speciale, Jovan Bizyti, jetë dashurit e panjohur atë rrugës e dursit që thyën mentalitetin dhe që të truan të tiranën. Historit me përfshirje ministrash, ambasadorësh dhe aratisje të rinjsh. Mozaik dhe aktualitet, Tefta Cami, Shëqatat detare kulturore në labëria, simbolja detarizmi. Flasin, Hysni Zela dhe Ema Qazimi. Vaqe Zela, udhëzuese dhe idhull në këndim. Mjekësi, diabeti, dhjetë udhëzimet për ushqimet që mbajnë në kontrol shëqerin, si të evitoni dhimbje në veshkave dhe syve. Inceneratorët glabërojnë 631.000 euro në 10 ditët e para të viti 2024 Reportaj nga Pëllum Gorica, në lartësi e korabit me dëbor dhe hieran, janë titujt në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Dita, që letër me titullin Gogoli i Adriatikut, kështë të titullin një shkrimi nga Artan Duka. Vendimi gjukatës kështetuse për marveshje në rama meloni dhe disa probleme etike dhe morali njërzorë. Shqipëria është vend më pritës, pa dallim dhe pa paragjykim ndaj kujdo në nevojë. Por realiteti i një kampi të rrethuar që mbushet nga Italia me njerëz të pafat, nuk ka gjë të përbashkët me humanizmin dhe në këtë degradim marrim barrën e turpit edhe ne. Në këtë shkrim ndër të tjera në nënvizohet ky pranim i rradhës, kjo përzierje e servilizmit ndaj botës dhe arroganca dhe karshëllëku ndaj popullit të vet, është sot fatalisht rutina e qeverisjes të këne, që me sa duke do të vazhdoj gjatë, sepse i lam dhe u mësuan me të, dhe tashme kanë edhe përëndimin pas, shkruan artan duka në faqet e gazetës dita. Fotot e pasakonta, së mundi e panjor e kreministri të rama. Kjo artikull mund të lezojt duke skanuar në barkodin në kryet të gazetës, Skanoni barkodin në të majt, ose shikoni fotot dhe lezoni tekstin e plot në brëndësi të gazetës. Nga Xenofon Krisafi, një botim me vlerat të shumëta për historinë e diplomacisë. Rubrika e shëndetit, këshilla të martuarve nga doktor Hargji. Gjukata kushtetuse, kritika për mandatin e olta gjashkës. Njoftimi palatit, mbreti qarësit tret, i shfaqet tumori. Moshe e pensionit, në pension 71 vjeqë, qëfar ekspertize është mbrojtja një skeme që dështon. Baltari është quar, 25 vjetë kontribut në skena, shuhet në moshën 70 vjeqare Liliana Cingu, janë tituit në faqen e partë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Spartak Braus, Barth të Pathanat, jasë i në gjmia nuk e lejoj sa liberishën të shërbente e nverhojgjës roli ti në eliminimin e ase dhe personashet e njohur që urderoj të vriteshin në shkodër dhe vlarë. Braho, pinoprifti neonazist, që synon të falsifikoj historin dhe të përbalt luftën partizane në 80 vjetorin e shlirimit. Ja provat që zbulojnë se Amerikanët ka në informacionet për të gjithë politikën komuniste shqiptare, nga lidhjet me sigurimin e shtetit, identitetet, zakonet, deri të pseudonimet. Ja si strukture e posashme antikorupcion, po qep dosjen për korupcion dhe pasurim në përmjet për shtetit o Sali Berishës që nga viti 1995, në skaner edhe pasuria e mbesave të ti. Dosja inseneratorve u hap pas përplasjes së Mirel Mërtirit me Arbena Metajnë. Ja si ishë Ministri Ramës i nisi procedurët e azilit në Zvicër, para se tikte nga Shqipëria. Artan Hoxha zbarë strategjin e i zëvëndës kryeministri. Plas skandali. Kuvendi shpenzon miliona lekë gjdo vit për të mbajtur hapor 24 zyra për deputetet në rethe që janë të mbyllura dhe pa adres. Amnistia penale. Partia Socialiste rëzon Ervin Salianin. Deputetit Demokrat drejt Burgut pas vendimit e gjukatës apelit. Deputetet e qetës anti-amerikane për plaset me gardën, dhe shkaktojnë kaos brenda dhe jashtë sallës së parlamentit. Gazmend Bardhi i bashkohet protestës së rithemelimit dhe i ullet në gjujnë Sali Berishës poshtë balkonit. Me dhe shehi dalin hapur kundër Berishës. Nuk mund të ketë protesta rreth individve. Opozita ka harruar të komunikoj me qytetarët. Vota e emigrantve dhe mandati Olta Gjashkës. e Gjukatës Kushtetuse ngre alarmin dhe u bëndhjiri e institucioneve të zbatojnë vendimit e gjukatës kushtetuse pasi është detyrim ligjor. Në rubriken Komenda Analiz nga Vullnet Skëndaj bëtojt shkrimi Gjuha Shqipe, gjuha e Nënës dhe e Njerëkës. Në këtë shkrim, ndër të tjera në nënvizohet. Rrueni dhe kujdesuni për të mbajtët dhe trashëguar Gjua në Bukur Shqipe, si një nga asetit më të qmuara që në ka lënë trashëgim të palët, të cilët duhet të lëmë edhe ne trashëgim fëmijëve tan. Për cilëuani me krenari fëmijëve fëmijëve nipërve dhe mbesave tuaja. Ka dhe një amanet, një amanet që ne ka lënë një nga shkrimtarët dhe patriotët tan të shquar, Nonda Bulka. Zot, jepu shqiptarve vullnet dhe logjik që të flasin shqip, të paktën kur janë në Shqipëri, se siç kanë zënë disa Shpejt avon, do të bëjmë atë dheon babiloni gjuhësh, kus do të marrë vesh qenit të zonë shkruar bullet skandaj në faqet e gazetës sot. Në faqet e brëshmet të kse gazete, në rubrikën komenda analiz, botohen shkrimet Logaria Bankare e të Varfërve, një shkrim nga Fatos Qoqoli, nga Bujar Braho, firmat piramidale të politikës. Militantët kanë gritu mitralozët njësoj si bandat e vitit të mbrapsht për të futur në anarki vendin, duke këtyre ekranet në vend strehim nga ku 24 orë në 24 shë vetëm fytyrat të cilat përgjërojnë për pastërtin e liderve, por që drejtësia e kapur si pasoreksit të tyre i bie gjëa një qaf pa fakte me letra boshë. Nga paneli bardhi për të eskrimi opozit që e sharake, shumis rumpal dhe raskapur politikan. Në këtë shkrim, ndër të tjera thuhet, nuk kanë fajë, u janë nërësuar mendja dhe sytë, nuk eset në shtigjet të reja me forma të vjetëruara. Edhe përnojësit e institucioneve të shtetit janë dhe në shërbim të nëzitjes krimit dhe të korupcionit, përfundimisht, edhe opozita që edhe shumisa rumpal dhe stani politikanve të të dy kampeve kanë rëmbyr kazma dhe hanxarët për të shkatruar këtë demokraci, për të shkatruar këtë Shqipri, për të droguar këtë popull që nuk i kërin vetëm e vetëm për të patur dorë të lirë në shërbim të interesave të tyre. Për gjejësit e kse katra ure shqiptare, kanë emër e mbi emër që drejtsia nuk i gjendë dot. Nga gjonë ne që bëtë e shkrimi politikan, mënyra me e mirë për të mbajtër fjallën është të mos e ja për shatë. Të. Për të theksuar është fakti se liderët politikë shqiptar për nuk kanë pushuar së reshturi për demokraci dhe mirëqenje sociale e mjerisht sovrani që meriton të shumë e më shumë përfitoj skamje, varfëri, mjerim, ignorancë dhe diktatur nga mëte e gratë, shkruan gjon në në faqet e gazetës sot. Në rubrikën rajon dhe botë të kësaj gazete, veqojnë titri të Beogradi je palarmin. Heqe e dinarit sërbë rezikon të ndez fitilin e fuqisë së barutit në Balkan. Shtetë e bashkojtë Amerikës, Gjermania dhe Bruxelli me syt nga veriu i Kosovës. Shtetet e bashkuar të Amerikës mund të tërhiqen nga NATO. Mundësia e rikthimit të Trump vë në lëvizje e Evropën. Kontinenti pa përgatitet për skenaret më të erët, ja shteti që mund të marë rolin e liderit. Rusia po shpërbëhet, Vladimir Putinit po i del gjithka jashtë kontrolit, lufta në Ukrajin ka zbrazur arkat e shtetit, japse presidenti Rus rezikon të humbas karigen. Hi e skandali në shtetet e bashkuarat Amerikës tensionohet situata mes Joe Biden dhe Benjamin Netanyahu. Ja si kryeministri izraelit po bën në heshtje për Donald Trump. janë titujt në faqen e parë të gazetës sot. Gazeta shqiptare Protesta për plasjet e kuvendi, opozita blokon se ansën plenare. Tension me smështetësve të opozitos dhe policis. Deputetët, tension me gardistët. Kushjeti, tjuvit turp, Bardhi, drejtojë të Ramës dhe Nikolës, që u qi paralemëron për jashtimit të tjera të në deputetve të opozitës. Kjeveri mafioze, të moralizoti flet për zërin e Amerikës, Arben Amete akuzoj e diramën për kërcënimin e jetës. Intervista në zërin e Amerikës, kjeveria në një demokraci je përgjësi para popullit, opozitës dhe institucioneve. Basha, shqiptarët janë lodhur nga fjalët boshe, beteja jonë për të ardhme në fëmive, demokratët nuk u bëm pjesë për qarjas. E pa i kushtetusja kritikon mos zbatimin e vendimit për orë të gjashkën. Vendimet e gjukatës nuk mund të vije në pikpytje në një shtetë ligjorë. Nga Gjim Nesho, bëtoj të ditës me titull Kalbje e regjimit e par nga protagonistët e ti. Në këtë shkrim, nërë të tjera thuet, situatës sot me politike në Shqipëri është situata me e rënd që pas vendosës së pluralizmit dhe demokracisë në Shqipëri. Kapja shtetit nga regjimi putineski e diramas lejon vetëm një zgjidhja, balofacimin e regjimit me popullin, dhe nuk duhet të kemi komplekse kur qështja që shtrojt për demokracinë dhe shtetin e së drejtës. Pra ta që janë skeptik që kërkoj gjithmon të dëgjohin nga faktorin nërkomtar, apo nuk dalojnë interesat dhe pragmatizmin e nërkomtarve që vjen nga lëpirja dhe klientelizmi këti regjimi duhet thënë, demokracia është qështje e popullit dhe dëshirës e ti për të qëmë pjesë e vlerave përëndimore, shkrua në agim në esho në faqet e gazetës shqiptare. Ka kim me meti për të shkrimi shqipëri tona i ka zënë dhe i ka mbuluar harami i hajdutris. Shkur dhe shqip, shqipëri tona i ka zënë dhe i ka mbuluar harami i hajdutris dhe pandershmëris, base shkaku se në tonë nuk kam jaftushëm buldozer të mënqurisë, të ndërshmëris dhe të andetaris, dhe që do mund ato të pastroni nga këple që është duke e kalbur më të vleshme që kishtë dhe ka shqiptaria, familjen, shkruan kim e meti në faqet e gazetës shqiptare. Mëtej në faqet e partë të kse gazete vjojnë titujt e tjerë, Tiran, mega operacioni ndërkomtar antidrog muratori, arestojnë 67 persona në Shqipri dhe 4 shtetet të tjera. Arestimet, goditet grupi kriminal që trafikon të eksploziv nga Kosova në Shqipëri, tre persona në pranga dhe dy në kërkim. Dosje nga Fatos Veliu, Sulo Gradeci, Ismen Qemali ka qënë deputeti vendlindje sime. Kadastra, legalizimet, emret e pronarve për tiranën dhe rethet, dokumentet, janë tituj të faqës e partë të gazetës shqiptare. Gazeta Panorama Sport, Halili, shehi fitoj dy tituj, Osmani më shgënjeo. Presidenti Tiranës, të fiku mendoj se i hoqa së paletët kur takova kova kapiteni Najdoski, por nuk i një demat si kampion. Refiku, isha kundër skemës. Skuka, stoli si tërës për mua, partizani pëndizët, sëllmua si premton të tjerë gola, nuk duhet i fali më ndeshjet në shtëpi, e mposhtim dinamon. Nga Eduard Zaloshnja një bëtoj të opinioni, një shmërit e disa lojtarve shqiptar me yje dërkomtar. Me sfëshori Alivoda, titullin me vlaznin dhe largohem. Intervista, spahiu i bindur, e gnatja i shkurorzon të kusht. Silvinjo në Turqi, gjimë shiti, shiriti me jep forcë. Trenjeri dhionë turin e takimeve dhe me mendjen e merë manaj, brojësi të regonë andrën. Kategoria e parë, Elbasani bën gati masat me mushi, fitoi flamurtari. Perfeksion Zikalter, interi një orkestrë, Çalha është dirigjenti. Juventus, nervoz, i pasak dhe i dëmtuar. Vlahovic në kaos. Atmosfera kuqezi, zhiru fenomenal. Çik, Milani i dënuar për sukses. Fakti absurd, mallkimi. Realin e ndeshkuan 7 herë ish lojtarët. Angli, Gola pas minutës së 90, United është mbreti. Janë tituj të faqja së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lezuar kështu të gjithë tituj të faqeve të parë të gazetëve të përdishme që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë u në numrin ton të telefonit 052 50-22-00 për të sjetë këtu gjithka që gjukëm të rëndësishme në këndërstrimin qytetarë po më parë do ftojë regjin të transmetojë një blok informacioni të shtetëra dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.